Pasi morën mbështetjen e deputetëve në parlament, dy anëtarët e zgjedhura të gjykatës kushtetuese, Elsa Toska dhe Fiona Papagjorgji, duhet të betohen para presidentit të Republikës. Këtë procedurë përcakton qartë Kushtetuta e Shqipërisë, sipas të cilës gjyqtari i gjykatës kushtetuese fillon detyrën pasi bën betimin para presidentit të Republikës. Po ashtu edhe ligji organik i gjykatës kushtetuese përcakton të njëjtin akt për anëtarët e rinj të kushtetueses para marrjes së detyrës. Deputetja socialiste Remonela Fela, juriste në profesion, thotë se kreu i shtetit do duhet ta zhvillojë këtë akt. Sa herë që ka pasur situata të tilla që publikut janë dukur bllokuese dhe kur publiku nuk është se ka pasur një pritshmëri të madhe nëse gjëja do ndodhte ose jo, në fakt nuk ka ndodhur kataklizmoja. Pra, unë mendoj që ceremonia do ndodhë sepse thash, është qartësisht e shkruar në kushtetutë dhe në ligj, është një gjë që presidenti i Republikës organizon për gjithë funksionarët e institucioneve kushtetuese dhe jo vetëm. Dhe nga ana tjetër nuk ka asnjë arsye sepse thash për të tre kandidatët që i shtohen rishta së gjykatës kushtetuese, dy janë pjesë e zgjedhjes së Kuvendit të Shqipërisë, zgjedhje e cila natyrisht nuk ka asnjë arsye që të cënohet në një rast hipotetik të bllokimit të ceremonisë formale të betimit. Deputetja socialiste konsideron të ligjshëm vendimin e kuvendit për votimin e dy anëtarëve të reja të gjykatës, sikundër edhe emërimin e Arta Vorpsit fal mekanizmit zhbllokues për këtë institucion, pasi presidenti nuk e dekretoi brenda afatit 30 ditor. Kuvendi i Shqipërisë vendosi të përzgjedhë nga kandidatët që ishin pjesë e listave që i takonin Kuvendit të Shqipërisë, sepse natyrisht ka qenë një detyrim, edhe është një detyrim ligjor për Këshillin e Mirënjohës dhe në drejtësi që për çdo vakancë, sipas aplikimeve që bëhen mbas shpalljes së çdo vakance, të bëjë renditjen për kastet kandidatëve dhe duke zbatuar radhën që një herë ka të drejtën e zgjedhjes presidentit të Republikës, pastaj Kuvendi i Shqipërisë, pastaj Gjykata e Lartë, në këtë mënyrë t'i adresonte edhe këto lista. Dhe kjo gjë ka ndodhur. Pra, Kuvendi i Shqipërisë ka vendosur në listën e kandidatëve që i takonin Kuvendit të Shqipërisë. Me votimin e Toskës dhe Papagjorgjit nga kuvendit, dekretit pa kohë më parë nga presidenti Berbesnik Muçin, shpalljes në fletorin zyrtare të Arta Vorpsit dhe prezencën e Viktor Tushës në gjykat, institucioni kryesor i drejtësisë shqiptare arrin në 5 anëtar. Por gjykata kushtetuese ka të pamundur të marrë vendime pasi nevojitën të paktën 6 gjyqtar. Në gjykatën kushtetuese janë në pritje për shqyrtim çështje të nxehta, duke nisur nga vlerësimi për zgjedhjet e 30 qershorit, mandatin e presidentit Meta nëse parlamenti do votojë shkarkimin e tij, apo ligji për teatrin kombëtar.